mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Kjo vlen për të gjitha femrat, mjafti prishët lekët me ato pjastra, drejtoni flokët pa në me këtë mënyrë të letë. Flokët shpesherë në stinën e pranverës stresohen nga temperatura që ndryshojnë dhe unë basin formën e tyre. Ja disa mënyra praktike nëse i doni flokët e drejta, pa i shkatëruar, djegur apo dëmtuar. Do të shikoni se sa shpejt dhe se sa shëndechëm do t'i keni flokët në pas këti trajtimi. Duhet t'a bëni një herë në javë. Vaj në jo hinëzet. Të përzjet bashkë vaj kokosi dhe vaj u liri të ngrohur. Aplikoni përzjerë në flokë të thatë, e mbështilni me një peshqirë të ngrotë dhe e linja shtu për 25 minuta mund të përdorësht edhe vaj bajamësht në vënd të vaj të ullirit. Mjalt dhe qumësht Kombinimi mjaltit me qumësht mund të bëhet, por edhe vetëm qumësht. Në një shishe të vogël, idh një qumështin, spërkat një flokët dhe mbajni për 30 minuta që të ullim volumin, e pasta i shpëlani. Vaj u liri dhe vezë, flokët e kanë mjaftë të nevojshme, këtë mask, pasi vaj u liri është një ushjuesi natyrshëm, është shumë dobi prurës si në përmirësimin e skalpit të kokës, po ashtu edhe në ushimin e flokëve. Trajtimi flokëve me vaj u dhe vezë ndimon shumë në shkëllqimin e tyre dhe në dritimin. Për flokë të gjatë, duan 2 të verda veze dhe 1 filgjan vaj u ndërsa mjafton 1 një verd veze dhe gjusën filgjani vaj u liri për flokë me satarë. Për zdini masën, vendose në flokë dhe pas një ore i shpëlani. Uthull molle, përzini një luk gjelle uthull molle me një got uj, hidhini në një shishe edhe vendosini në flok të lagur, duke masajuar me ndimën e mozave të gishtave ndërko. Lëreni masën të veproj për disa minuta, e pastaj e Limon dhe kokos Për flok të bud dhe të drejt, një tjetër recetë është ajo e limonit për me kokos. Kokosin e imët e për me uj, dhe sa të hiqet masa e qumështit, Pas ta i shtojmë lëng limoni dhe e fusi maskën në frigorifer për të aftohur. Aplikoni këtë maskë duke masajuar letë skalpin e kokës. E mbuloni me pëshirë të ngrot dhe pas një ore, do të ashpëllani. Mos aroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.